Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kryeministri i Republikës Maqedonisë së Veriut kërkon nga Bashkimi Evropian bashkëpunim për zgjidhjen e problemit të krijuar me grevën e transportuesve. Histria Mickoski deklaroi se për këtë ka kërkuar bisedë telefonike me kryetaren e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Ajo është në vizitë pune në Indi, pres të dëgjojmë këto ditë sërish ta hapim këtë temë dhe bashkërisht me kolegët e rajonit ta vendosim këtë temë në tavolinë, tha mes të tjera Mickoski. Bashkimi Evropian shurton zgjidhje pas bllokimit të kufive për mallra drejt Schengenit. Jemi të vetëdijshëm se për një numër profesionistësh nga vendet e treta të cilët nuk janë punëtor ndërkufitar mund të kenë nevojë të qëndrojnë në zonën Schengen për më shumë se 90 ditë brenda 180 ditëve. Kjo përfshin profesione me lëvizshmëri të lartë siç janë shoferët e kamioneve, por dhe atletët dhe artistët në turne. Kjo është një çështje që ka vëmendjen tonë të plotë dhe është diçka që po e shurtojmë, tha zëdhënësi i Komisionit Evropian Markus Lamert. Transportuesit rajonal vlerësojnë se sistemi i ri hyrje-dalëve po shkakton vonesa dhe humbje ekonomike dhe e shohin atë si burim penalizimesh. Ata kërkojnë që të përjashtohen nga zbatimi i këtij sistemi. Sistemi i hyrje-dalëve, i cili zëvendëson vullosin manuale të pasaportave me atë digjitale, filloi zbatimin e pjesshëm në tetor të vitit kaluar, ndërsa pritet të jetë plotësisht operativ në fillim të këtij viti. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Ambasadori i Gjermanisë në Tiranë, Karl Bergner, në aktivitetin Ura që lidh brezat organizuar në Tiranë nga Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme kërkoi që kjo ditë të shërbejë për të kujtuar vuajtjet që u shkaktua më shumë se 6 milion grave, burrave dhe fëmijëve ebrensi dhe shumë të tjerëve. Holokausti është kapitulli më i errët në historinë e Gjermanisë. Është një krim që lindi nga urrëtia, mungesa e tolerancës, indiferenca dhe shpërfillja sistematike e dinjitetit njerëzor. Kur nuk duhet ta harrojmë vuajtjen që ju shkaktua më shumë se 6 milion grave, burrave e fëmijëve hebrej dhe shumë të tjerëve. Është detyra jonë morale t'i kujtojmë, të sigurohemi që masakrat të tilla të mos ndodhin më kurrë më. Për ambasadorin e Gjermanisë në Tiranë është e domosdoshme të mësohet fëmijëve historia e Holokaustit në mënyrë që ata të kuptojnë dhe të mbrojnë vlerat e demokracisë dhe të drejtat e njerëzit. Dhe duhet po kështu të pyesim veten, si mundi të ndodhë, e çfarë mund të bëjmë që të parandalojmë që të tilla barbari të ndodhin në të ardhmen. Përgjigjja qëndron tek edukimi, tek përballja me të shkuarën dhe promovimin e respektit të tolerancës. Duhet të mësojmë fëmijëve historinë e Holokaustit në mënyrë që ata të kuptojnë dhe të mbrojnë vlerat e demokracisë dhe të drejtat e njerëzit. Deklaroi ambasadori Bergner. Nderime në ditën ndërkombëtare të përkujtimit të Holokaustit dhe nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë. Trupi diplomatik ju bashkua kujtimit të 6 milion hebrejve të vrarë gjatë Holokaustit si dhe miliona viktimave të tjera të persekutimit nazist. Në mesazhin e trupit diplomatik amerikan në Kosovë thuhet se kujtesa mbetet e gjallë, kur nderimi vazhdon dhe riafirmohet angazhimi ndaj së vërtetës dhe dinjitetit njerëzor. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Bedri Hamza, në nderim të kujtimit të viktimave të Holokaustit, deklaron se 27 janari paralajmëron se urrëtia dhe përjashtimi sjellin tragjedi. Ai kërkoi nderime për çdo jetë të pafajshme të humbur gjatë Holokaustit. Për kreun e Partisë Demokratike të Kosovës, kujtesa është përgjegjësi dhe çdo brez duhet të mbrojë dinjitetin, liritë dhe të drejtat e njerëzit. Kryeministri i Italisë Giorgia Meloni në ditën e përkujtimit të Holokaustit paralajmëron se pas shumë vitesh antisemitizmi ende nuk është mposhtur përfundimisht. Sipas saj, kjo është një sëmundje e rikthyer për tu përhapur në forma të reja dhe virulente. Në ditën e përkujtimit të Holokaustit, kryeministri Meloni shkruan se sot kujtojmë emrat dhe mbiemrat e viktimave dhe ripërtërim kujtimet e asaj që ndodhi dhe përmes dëshmisë së çmuar të mbijetuarve dhe pasardhësve të tyre. Në këtë ditë ne dënojmë dhe një herë bashkëpunimin e regjimit fashist në persekutimet, arrestimet dhe deportimet, përfundoi kryeministri i Italisë. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.